veti. Ka thonë, ne do e morim presidencën edhe qeverin, ju merreni kryetarin e kuvendit dhe merreni 3 ose 4 ministri, prej tyre është edhe Ministria e Punëve të Jashtme, që është propozuar, madje është biseduar natyrisht. Po thuaj që ju ka thënë merrni sipas burimeve. Jo, po thotë për në të kaluamën, jo për në tashme. Jo, për tashme, në takimin Po në tashme PDK-ja është deklaruar që nuk do të hyjmë në qeveri, do të jesim opozitë. Po s'tash për PDK-n, për LDK-n po flas. Ekskluzive Zeqiri thot në takimin e Lumir Abdigjikut, Vjosa Osmanit me Albin Kurtin. Çfarë është ofruar? Shqe, më sporin e takim me zotin Kurti, ka pas me shku Abdigjiku me Dorë Sakicën. Dorë Sakicën nuk ka shku dhe është preferua dhe është propozu që të shkojë Lutfi Aziri dhe kanë qenë 2. Edhe Lumir Abdigjiku edhe Lutfi Aziri kanë pas me shku në takim me zotin Kurti dhe Ministrin e Financave. Por Abdigjiku ka zgjedh Vjosa Osmanin po pëlqimin e kryesisë së partisë dhe ka shku në takim. Aty është bisedu për ndarjen e pushteteve, është bisedu për numrin e votave, se janë të sigurta 18 vota të Lidhjes Demokratike apo nuk janë, dhe kanë shku edhe në emra, është bisedu. Çfarë ka gjetur Kurtin? Pse? Pse më nda pushtet? Pse? Edhe për emra. Se më janë nda qeveri. Po s'ka kuptim kjo punë. Ka kuptim se nuk. Ka kuptim para zgjedhjeve. Aja ofroi LDK që hajde po të japi kryetarin e kuvendit dhe po të japi 4 ministri. Ose po të japi zëvendëskriministri 4 ministri. Profesor